Përshëndetje nxënës të dashur. Po takohemi prapë për të vazhduar me njësinë e radhës në lëndën e matematikës dhe po uroj që në shtëpi ju vetëse e keni gjetur emrin e bilbilit të këngës shqipe që e keni pasur për detyrë shtëpia. Atëherë, nëse jemi në rregull me detyrat e shtëpisë, mund të vazhdojmë me njësinë e radhës që ka të bëjë me barazimet lidhur me shumëzimin dhe pjesimin. Nëse kujtojmë, ne barazimet vetëse i kemi mësuar kur kemi bërë detyra lidhur me mbledhjen dhe zbritjen, ndërsa tani do të shohim edhe në lidhje me shumëzimin dhe pjestimin se si do t'i gjejmë zgjidhjet e barazimeve. Këtë njësi mësimore ju e gjeni në librin bazë faqe 76 dhe për ushtrime në fletore pune faqe 88. Atëherë, vazhdojmë me shembuj që i keni edhe ju në libër. Në detyrën e parë keni një shembull të autorit i cili ka marrë një detyrë të shprehur me fjalë. Autori vetëse e ka zgjidhur, mirëpo ne të mundohemi ta kuptojmë se si ka arritur deri te kjo zgjidhje. E lexojmë një herë kërkesën. Në një pushimore ishin duke pushuar një numër fëmijësh. Të nesërmën, numri i fëmijëve në pushimore arriti në 492. Dhe ky numër paraqet katër fishin e numrit të fëmijëve që ishin duke pushuar në fillim. Atëherë, sa fëmijë kishte në fillim në pushore? Vetëm me një herë nëse e lexojmë, do ta kemi problem për ta kuptuar. E lexojmë edhe një herë tjetër duke analizuar fjalit veçmas. Thotë, në një pushimore ishin duke pushuar një numër fëmijësh. Apo e dim ne se sa fëmijë pas kanë qenë duke pushuar? Jo, dhe për këtë arsye, në fjalin e parë ne e gjetëm të panjohurën x, pra nuk po e dim se sa fëmijë kanë qenë duke pushuar në pushimore. Mirë po, po e dim që të nesërmën, numri i fëmijëve ka rrit në 492, dhe të gjithsej janë bërë 492. Por, si e ka rritur autori këtë 492, thot se ky 492 paraqet 4 fishin e numrit të fëmijëve që ishin duke pushuar në fillim. 4 fishi, a e dim se çka nënkupton? Nënkupton që duhet të shumëzojmë. Atëherë, 4 herë, cili numër duhet ta shumëzojmë? Duhet ta shumëzojmë ndryshoren x, sepse nuk po e dim sa fëmijë kanë qenë duke pushuar në fillim. Do thot, barazimin vetëse e gjetëm është 4 herë x e barabart me 492. Tani duhet të gjejmë se sa fëmijë kishte në fillim në pushimore. Këtë e gjejmë duke zgjidhur barazimin e dhënë. Këtë barazim e zgjidhim njësoj si kurse tek mbledhja. Pavarësisht se a është ndryshorja x në faktorin e parë apo në faktorin e dytë, ne në hapin e dytë gjithmonë duhet të pjestojmë. Në hapin e dytë, ndryshorën x e dim që duhet ta vendosim në anën e majtë dhe ta lëmë vetëm. Ndërsa pas barazimit në anën e djathtë, shënojmë së pari numrin më të madh, që është 492, dhe pastaj shenjën e ndryshojmë nga shumëzimi në pjestim dhe bartim numrin 4. Pastaj në hapin e tretë, vlerën e ndryshorës x e kemi gjetur duke pjestuar 492 me 4. Atëherë, 492 pjestu me 4 është e barabart me 123. Çka po ju jep të kuptoni ky numër? Ky numër po na jep të kuptojmë se në fillim, në pushimore, kanë qenë gjithsej 123 fëmijë. Do thotë, ky ishte sqarimi që është munduar edhe autori të na tregoj para se të fillojmë me zgjidhjen e barazimeve në detyrat e radhës. Në detyrën e dytë, thotë, të zgjidhim barazimet. Ne
duke ndjekur shembullin e autorit, për secilin barazim gjejmë vlerën e ndryshores x duke kaluar në për tre hapat që i kemi mësuar edhe më parë. Hapin e parë e kemi barazimin. Hapin e dytë vendosim të panjohurën në anën e majtë dhe numrat në anën e djatë. Ndërsa nuk harrojmë që të shumëzimi në hapin e dytë gjithmonë shenja ndryshon, nga here në pjestem. Dhe në hapin e tretë gjejmë vlerën e ndryshores x. Në rastet kur barazimi është i dhënë me shumëzim, ndryshoren x e gjejmë kur prodhimin, dhe thot numrin 864 në këtë rast, e pjestojmë me numrin që shumëzon ndryshoren x. Cili është në këtë rast numri që shumëzon ndryshoren x, është numri 6, sepse kemi 6 here x. Atëherë, prodhimin e pjestojmë me numrin 6 dhe gjejmë se x-i është e barabart me 144. Është mirë që kur t'i zgjidhni në fletore shembujt, pjestimin ta kryeni në shtyllë, në mënyrë që të jeni më të sigurt. Do të thotë pjestimin në hapin e dytë, sepse për secilin barazim, ju do të zgjidhni në tre hapa në fletore dhe anash pjestimin kryejeni në shtyllë. Unë kam marrë një shembull se si duhet të zgjidhni ju të gjithë këta barazime që edhe po i shihni. Për shembull, nëse marrim këtë barazim, x herë 6 e barabart me 432, në fletore ju duhet të zgjidhni. X herë 6 e barabart me 432, që është hapi i parë, pastaj në hapin e dytë, x-in e leni vetëm në anën e majtë, ndërsa pas barazimit në anën e djathtë, thamë që prodhimin e pjestojmë me numrin që e shumëzon ndryshoren x, 432 pjestu me 6, dhe vlera ndryshores x është e barabart me 72, sepse 432 pjestu me 6 është e barabart me 72. Si kam arritur unë deri te ky 72-shi, po e shihni që anash kam pjestuar në shtyllë. Atëherë, 4 pjestu me 6, a mundemi? Nuk mundemi. Marim 2 numrat. 43 pjestu me 6, a mundemi? Prap nuk mundemi. Provojmë që të marim vetëm një numër më të vogël se 43-shi. Një numër më i vogël se 43-shi është 42. Atëherë, 42 pjestu me 6, a mundemi? Mundemi, sepse 42 pjestu me 6 është e barabart me 7. Dhe prandaj, 7 herë 6 shënojmë 42. Pastaj, zbresim. 3 minus 2, 1. 4 minus 4, 0. Por kemi thënë që mundemi edhe të mos e shënojmë fare. Mandej, 1 pjestu me 6, a mundemi? Nuk mundemi, dhe prandaj e zbresim numrin 2 poshtë. Atëherë, 12 pjestu me 6, a mundemi? Mundemi, sepse 12 pjestu me 6 është e barabart me 2. 6 herë 2, 12, dhe zbresim 12 minus 12, 0, 0. Dhe thotë, 432 pjestu me 6, na e jep herësin 72. Në këtë mënyrë, ju do të vazhdoni për të gjitha barazimet nga detyra e dytë. Ndërsa, në detyrën e tretë, kemi një shembull tjetër. Thotë, të zgjidhim barazimin. Autori na ka treguar mënyrën përmes shembullit të tij. Ne duhet ta kuptojmë se si ka vepruar ai. Atëherë, në rastet kur barazimi i dhënë me pjesëtim,
atëherë kemi ecurin e njëjtë si kurse të zbritësi dhe i zbritshme. Pra, nëse barazimi është i dhënë me pjestim, ne duhet të veprojmë njësoj si kurse tek barazimet me zbritësin dhe të zbritshme. Ju kujtohet kur x-i ka qenë në vend të zbritshmit, në hapin e dytë ne kemi ndryshuar shenjën dhe kemi mbledhur. Njësoj vazhdojmë edhe te shumëzimi dhe pjestimi. Në rastin kur ndryshorja x është në vend të pjestueshmit, në hapin e dytë ne duhet të shumëzojmë. Pra tashën ndryshon shenja nga pjestim, bëhet në shumëzim. Prandaj edhe kemi x e barabart me 145 herë 6 dhe në hapin e tretë gjejmë vlerën. X e barabart me 870. Këtë numër 870 e kemi fituar si prodhim kur kemi shumëzuar numrin 145 dhe 6. Do të thotë nuk duhet të harrojmë që nëse i pjestueshmi është x, ne në hapin e dytë duhet të shumëzojmë. Pra, nëse i pjestueshmi është i panjohur x, në hapin e dytë ne duhet të shumëzojmë, ta ndryshojmë shenjën. Por kjo nuk ndodhe nëse pjestuesi është i panjohur. Përse? Sepse e kemi ngjashëm si kurse të zbritësi. Edhe të detyrat me zbritje, kur ndryshorja x ka qenë në vend të zbritësit, në hapin e dytë ne prap kemi zbritur. Njësoj vazhdojmë edhe këto. Kur pjestuesi është i panjohur x, atëherë në hapin e dytë ne nuk e ndrojmë shenjën, por vazhdojmë prap duke pjestuar. Pra, vetëm hersi ndron vendet me pjestuesin. Dhe nga pjestimi i numrit 324 dhe 3, ne fitojmë hersin 108, që është zgjidhje e barazimit 324 pjestu me x, është e barabart me 3, që kur zëvendësojmë numrin 108 në vend të ndryshorës x, themi 324 pjestu me 108 barabart me 3. Sepse 108 herë 3 është e barabart me 324. Pra, nuk duhet të harrojmë. Nëse ndryshorja x ndodhet në vend të pjestueshmit, atëherë në hapin e dytë ne e ndryshojmë shenjen, shumëzojmë. Por në rastet kur ndryshorja x ndodhet në vend të pjestuesit, në hapin e dytë ne nuk e ndryshojmë shenjen, prapë vazhdojmë duke pjestuar. Në rast se keni detyra të ngjashme, si kurse 440 pjestu me x plus 348 barabart me 356, atëherë kujto. Shprehja me pjestim apo shumëzim, kjo këtu, vendoset në një anë, kurse pas barazimit vendoset shprehja me mbledhje apo zbritje, duke ndruar shenjën kur del në anën tjetër. Për shembull, 440 pjestu me x plus 348 e barabart me 356. Tham që shprehjen 440 pjestu me x e vendosim në një anë, ndërsa pas barazimit në anën tjetër, vendosim shprehjen me mbledhje apo zbritje duke ndryshuar shenjen. Nëse këtu e kemi plus, atëherë poshtë bëhet minus. Dhe vazhdojmë. 440 pjestu me x shënohet prap njësoj, barabart me gjejmë ndryshimin.
356 minus 348 sa bëjnë? Bëjnë 8 dhe prandaj e kemi shënuar poshtë 8. Pastaj, këtu kemi arritur të barazimi për të vazhduar me tre hapat. Në hapin e dytë, ndryshorën x e vendosim në anën e majtë dhe pas barazimit shënojmë 440 pjestu me 8, po e shihni, nuk e kemi ndryshuar shenjen për arsye se ndryshorja x ndodhet në vend të pjesëtuesit. Dhe 440 pjestu me 8, na jep vlerën e ndryshorës x që është 55. Dhe thotë në rast se hasni në detyra të ngjajshme në libër, kujtoni shembullin që sapo e sqarova. Dhe duke uruar që kam qenë shumë e qartë në shembujt që do të plotësoni në libër, për detyrë shtëpije, detyrën e 5 ta zgjidhni në fletore. Atëherë, duke ndjekur zgjidhjen e tre hapave, ju se cilin barazim e zgjidhni në fletore. Dhe nuk harroni që në rast se keni të bëni me shumë zim, në hapin e dytë shenja gjithmonë duhet të jetë pjestim. Mirë po në rast se kemi të bëjmë me pjestim, atëherë, kur ndryshorja x ndodhet në vend të pjestueshmit, në hapin e dytë ne shumëzojmë. Po në rast se ndodhet në vend të pjesëtuesit, në hapin e dytë ne nuk e ndryshojmë shenjën, por vazhdojmë duke pjestuar. Deri në orën e ardhshme, miru pafshim!